herë në shtëpitë tona, edhe kështu qoftë të besoni dhe të kujtoni historitë tona. Dhe shumë faleminderit. Janë histori shumë bukur. Jo, bukura dhe ju t'i trashëgoni dhe gjithë ata që na ndjekin, çoni më tej. Sepse janë gjurmët tuaja. Bravo. Për sakrificën sepse me këtë mendje që ka rinia sot ka për ngel fshati bosh. E plot lule e pashege kuqe plot lule moj lule plot lule. Fyti hera ranë për dhe moj xhanja ranë për dhe Fyti hera ranë për dhe moj xhanja ranë për dhe Moj nuse Mlidhi Ai gëzuar, ai gëzuar. E, ku ka më jetës.